Pas ditën e 21 shtatorit 2019, Shqipëria u trondit nga një tërmet i fort. Qindra qytetarë në Tiranë, Durrës, Kruj, dolën nga shtëpitë e tyre të tmerruar. Situata ishte kaotike, dëmet materiale mendoheshin të ishin të mëdha, ndërsa në spitalin e traumës mbërritën të lënduarit e parë. Në dy erë të ish ushtarakut, zbarkuan 10 gazetarë dhe kamera, për të kuptuar më qartë pasojat që mund të kishin sjellë lëkundjet sizmike. Pran të lënduarve, u njoftua se do të mbërrinte edhe kryeministri Edi Rama, i cili sipas njoftimeve atë kohë, vendosi të shkurtojë agjendën e tij jashtë vendi. Por ndërsa pritej eskorta e kreut të shtetit, kamerat fiksuan këto pamje. Dy automjete luksoze u ndaluan në urgjencën e traumës. Eksponent të botës së krimit nxorrën nga njëra prej tyre, një të plagosur. Pak minuta më vonë, mbërriti dhe një grua e plagosur rënë. Pamje të cilat nuk ishin lidhje me fatkeqësi natyrore që kishte goditur sa kaq vendin tonë, por me një ngjarje kriminale që ishte zhvilluar në Nikël, pak kilometra larg spitalit të traumës, ku po zhvillohej e gjithë kjo skenë. Po siç u mësua shpejt dhe siç dallohet edhe në këto imazhe të siguruara nga Ajona, personazhi që do të mbahej në krah nga shokët e tij do të ishte Marklen Haka, i dyshuar si antar i bandës së Niklës, i cili ishte qelluar me breshëri plumbash pranë fortesës së tij në fshatin Zez të rrethit Kruj, ku edhe pse veti shpëtoi plagëve të rënda, plumbave nuk mundi t'i shpëtoi halla e tij, Shpresa Basha. Por ajo që tronditi më pas, nuk ishte vetëm forca e këtij grupi kriminal për të zhvendosur qoftë edhe agjendën e një kryeministri, por edhe mënyra se si një tokë pushkatimi mundi të futet mbrëmjen e 21 shtatorit 2019 në Nikël. E cilësuar si një nga zonat më të fortifikuara të krimit në zonën e Krujës, aty ku edhe vetë shteti shpeshherë është treguar i pafuqishëm për të vepruar. Një zonë ku thuhet se nuk mund të futet askush tjetër pa lejen e bosve lokal të lidhur me eksponentë të politikës. Më datë 21 shtator 2019, është njoftuar sala operative se në fshatin Zez, Nikël, janë plagosur Marklen Haka dhe halla e tij Shpresa Basha, e cila më vonë nga plagët e marra ka gjetur vdekje në spital. Banesa e Marklen Hakës është një banesë dykatëshe, e rrethuar me mure dhe me portë metalike dykanatëshe, ndërsa ajo një kanatëshe ndodhet në drejtim të kraut jugor. Në sheshin për para portës që të nxjerr në rrugën e asfaltuar që lidh fshatin Nikël me lagjen Zez, dhe në sheshin që ndodhet në anën perëndimore të asfaltit, janë gjetur gjithsej 85 gëzhoja, model 56, kalibri 7.62 mm. I pari që u pyet në lidhje me ngjarjen ishte vetë shënjestra e atentatit të sofistikuar Marklen Haka. Një personazh me rekorde të shumta kriminale. Emisioni në shënjestër sjell për herë të parë dëshminë plot të Marklen Hakës, versionin e tij të ngjarjes dhe detaje se çfarë kishte ndodhur një ditë përpara se të binte pre breshërive të Kalashnikovit. Më datë 27 shtator 2019, kam qenë vetëm tek një kalçeto në Nikël, në pronësi të Ylli Çangut. Më ka telefonuar nipi im Ervis Basha dhe më ka thënë se janë 4 persona me uniform policie te porta kryesore e banesës time. I kam thënë po shkoj të shoh. 5 apo 7 minuta më vonë kam mbërritur te shtëpia, por nuk kam parë asnjë person. Kam menduar se është policia dhe nuk kam njoftuar askënd për këtë ngjarje. Kam kontrolluar vendin përreth dhe kam parë se në skarpatën e lumit kishte blodhi 85 gëzhoja, që ishin qitur nga 3 armë të ndryshme. Më datë 21 shtator 2019, kam shkuar rreth orës 21 në shtëpi, ku kishin ardhur për vizitë motra dhe halla ime, Shpresa Basha. Kemi qëndruar të gjithë së bashku për darkë. Aty ishte edhe djali xhaxhaj tim, Egustinian Haka. Gusti doli për të parë ndeshjen Inter Milan. Ai u kthye rreth orës 23 dhe ka parkuar automjetin para shtëpisë time. Erdhi tek unë dhe më tha se tek skarpata e lumit kishte dëgjuar zhurmë. Gjithashtu më ka thënë, "Hajde të dalim të shikojmë një herë." I kam thënë Gustit dhe nipit Ervis Basha të marrin nga një elektrik dhe të kontrollonim skarpatën e lumit. Të dy kanë dalë nga banesa duke kontrolluar, ndërsa unë me hallën Shpresën kemi qëndruar tek porta kryesore. I kam thënë Shpresës të kthehet në shtëpi, por ajo nuk më dëgjoi. Pasi kam bërë 4-5 hapa nga porta kryesore, kam dëgjuar breshëri automatiku, po qëllohi drejt meje. Kam dhier që u plagosa te krahu i djathtë. Markleni nuk u ngjit në makinë, të nisej drejt spitalit. Duket se frika se mos binte sërish në pritën e grupit armatosur, bëri që ai të kërkonte ndihmën e xhaxhait. Ky i fundit kishte dalë në kërkim të birit. Ndaj, ai vendos të kërkojë ndihmën e mikut të tij, Indrit Rajës. Ky i fundit nuk vonoi. Bashkë me Walter Bami dhe miqtë të tjerë, ekskortuan të plagosurin drejt spitalit të traumës.
Kam ikur me vrap dhe kam hyrë tek shtëpia e xhaxhait. I kam kërkuar atij të më dërgonte në spital, pasi po humbisja shumë gjak. Familjarët ishin të hutuar, pasi po kërkonin Ervisin dhe Gustin. Unë kam telefonuar shokun tim, Indrit Raja, që të vinte me makinë dhe të më dërgonte në spital. Por ai shqyeti Marklen Haka, personat që qelluan mbi të dhe hallën, dhe ku dyshonte ai? A kishte ai konflikte? Dhe nëse po, te kush dyshonte? Por këtyre pyetjeve të hetuesve, shënjestra e atentatit, nuk i dha asnjë përgjigje. Nuk i kam parë personat që më qelluan, pasi ishte errësirë. Dua të sqaroj se unë nuk kam asnjë konflikt dhe nuk dyshoj tek askush. Po pse heshti ai? Çfarë po ndodhte atë kohë në Nikel? Emisioni në shënjestër do të ndalet tek pistat ku po heton prokuroria në lidhje me këtë ngjarje, që lidhen me të paktën dy ngjarje, njëra në Lezhë, tjetra në Durrës. Në këtë pjesë do zbardhim edhe dëshminë e Gustian Hakës, djali i xhaxhait të Marklen Hakës. Rrëfim që nxjerr në dritë edhe faktin se si komandot që po përgatisin atentatin e kishin nisur punën shumë më herët se ajo natë për eliminimin e Marklen Hakës. Kjo, sepse sikurse vlerësojnë hetuesit, ata kanë punuar për një kohë të gjatë për të shmangur të gjitha kamerat në zonë, duke mos lënë asnjë gjurmë pas. Më 21 shtator 2019, rreth orës 23:30, kam qenë në oborrin e banesës së djalit të xhaxhait tim Marklen Hakës. Aty ishim unë, baba im, halla Shpresa Basha dhe nipi Ervis Basha. Pasi kemi ngrënë darkë, kemi dëgjuar zhurma që vinin nga lumi. Dëgjova se nga bregu i lumit që është pranë portave të banesave tona, por rrëshqiste zhavor, duke na lënë përshtypjen se dikush po kalonte aty. Meqenëse kishim dijeni se një natë më parë, në datë 20 shtator 2019 rreth orës 21, nipi Ervis Basha përballë portës së banesës së Marklenit kishte parë disa persona të armatosur dhe kemi vendosur të dilnim dhe të verifikonim se kush po e shkaktonte këtë zhurmë. Po si shpëtuan kushuriri dhe nipi Marklen Hakës nga breshëria e armëve? E Gustiani, që e therrasin shkurt Gusti, i jep këtë version. Meqense vendi është i ndriçuar nga projektorët, unë kam marrë një elektrik makine dhe së bashku me nipin Ervis Basha, kemi dalë sipër urës së lumit për të parë bregun e lumit nga po vinte zhurma përballë banesës së Marklenit. Sapo kemi mbërritur tek ura, nga porta e oborrit të banesës kanë dalë halla Shpresa, motra e Marklenit dhe vetë ky i fundit. Në këtë moment un kam lëshuar dritën e elektrikut dhe ai është nisur për të ardhur për nga ne, duke u shkëputur 5 metra nga porta e banesës në drejtim të rrugës. Sapo kemi hedhur elektrikun i cili ndriçoi komplet faqen e bregut të lumit, aty është filluar të qellohet me armë zjarri. Sipas dëshmisë së Augustin Hakës, nuk ishte dyshime për ta se objektivi i atentatit ishte djali i xhaxhait të tij. Ai shpjegon se ndaj Marklenit dhe familjarëve të tjerë u qellua me 10 plumba. Çka dëshmon se autorët ishin të vendosur ta eliminonin me çdo pusht objektivin, e pasi i friksoheshin edhe një kundërpërgjigje me armë. Nga sa më kujtohet, kam parë rreth 4 persona të cilët kanë qenë të shtrirë në pozicion zjarri në breg të lumit. Njëri ka qelluar në drejtim të Marklenit dhe dy të tjerë kanë qelluar në drejtim të portave ku ndodheshin gratë. Ata kanë qelluar për afro 1 minutë pa ndërprerje. Nga pozicioni ku ndodhesha kam parë që dy prej tyre kanë ndjekur me vrap duke qelluar Marklenin dhe se një tjetër person kishte qenë në prit disa metra më tej tek makina që ka qenë e parkuar tek avllia e shtëpisë. Nga ana e tyre është qelluar fillimisht për rreth 1 minutë tek e tek dhe me breshëri dhe më pas janë kthyer duke qelluar në drejtimin ton, ku po mbanim elektrikun. Tashmë nuk ishte më dyshime se atentati ndaj emrit të njohur të botës së krimit ishte një pritje mirë organizuar, ku komandot të kamufluar si policia e shtetit kishin mundur të përvetësonin të gjitha informacionet mbi zonën, sikurse dhe lëvizjet e objektivit të atentatit. Por grupi armatosur hyri dhe doli si hije prej andej, duke mos lënë pas asnjë gjurmë, veç dyshimit se dikush i fuqishëm në zonë mund t'i kishte ndihmuar. Nga pozicioni ku ne ndodheshim nuk kemi dalluar ndonjë karakteristikë fizike të personave. Një natë më parë Ervisi ka parë dritat e një makine, e cila ka zbritur nga rruga e Kamenasit, e cila të lidh me rrugën e burgut të Fushkrujës dhe atë të katër rrugshit të fshatit Larush, ku ndodhet rreth 2 km poshtë banesës së djalit të xhaxhait, Marklen Hakës. Makina pothuajse ka zbritur në shtratin e lumit, ku ka qëndruar pak dhe ka ikur. Nga kjo makinë kanë dalë 6 persona, të cilët kanë ecur për në shtratin e lumit që të nxjerr tek shtëpia e Marklenit.
Gjatë kësaj kohë, Ervisi është nisur për tek shtëpia e Marklendit dhe për 5 minuta ka parë 6 persona të armatosur me armë Kalashnikov, duke kaluar përballë portës së rrethimit të banesës. Ato janë hedhur nga bregu në lum, kanë qenë pa maska, me antiplumba dhe të veshur me ngjyrë të zezë. Ai nuk ka njohur asnjë prej tyre. Personat janë futur në shtratin e lumit dhe kanë ikur në drejtim të urës së selve, vendin ku ishin lënë nga makina. Ajo që dua të them është se personat të cilët qelluan me armë zjarri kanë ikur nga shtrati i lumit në drejtim të vendit ku ishin lënë një natë më parë nga makina. Për shkak të distancës së largët, nuk kemi dalluar se çfarë lloj makine, por vetëm dritat e makinës. Por ajo që bën përshtypje dhe që e ka ndalur grupin hetues në zbardhjen e ngjarjes ndodhur më 21 shtator 2019 në fshatin Zeste Niklas, ku mbeti i plagosur Marklen Haka dhe humbi jetën në spitalin e traumas, halla e tij Shpresa Basha, është se si mundi toga prej 6 armëtarësh të shmangë këtë kamerat e zonës. Kush i ndihmoi ata në monitorimin e zonës? Ndërkohë që është ende e pashpjeguar se pse familja Haka, dhe pse kishte konstatuar lëvizje të dyshimta një natë përpara ngjarjes, nuk ishte vepruar për të mësuar se kush ishin miqtë e paftuar pranë banesës së tyre. Ndërsa, edhe në këtë histori, janë të përfshirë elemente të botës së krimit. Siç është edhe Walter Bami, vëllai i Durim Bamit, i njohur si i forti i Niklas, i skeduar në 10 ngjarje. Më e fundit, ajo e vrasi se ish policit Arben Bilali, ku u dyshua si një nga autorët. Walter Bami, personi identifikuar me rreth të kuq që mban në krah Marklen Hakën, në këto pamje të siguruara mbrëmjen e 21 shtatorit 2019 në urgjencën e spitalit të traumës. Kam qenë në shtëpi kur kam dëgjuar krisma automatike në afërsitë të lagjes time. Krismat vinin nga lagja Hakëve. Dola më një herë në balkon. Në këtë moment më mori në telefon Aurel Deliu, të cilin e kam kushëri dhe më tha: "Kanë qelluar Marklen Hakën dhe hallën e tij Shpresa Basha." Kam dalë direkt, më pas erdhën më morën me makina Aureli dhe Gust Haka dhe jemi nisur për në spitalin ushtarak. Walter Bami tregoi në hetuesi edhe për njohjen e tij të ngushtë me objektivin e atentatit. Ndërsa të dy këta personazhe rezultojnë të kishin qenë në të njëjtën bank akuze. Teksa më 12 shtator 2018, Marklen Haka u arrestua bashkë me Taatin dhe dy persona të tjerë në rrethimin që forcat speciale i bën Niklës dhe disa fshatra të tjerë të Krujës. Ndërsa më herët, i njëjti personazh, më 13 qershor 2011, ishte shoqëruar si i dyshuari kryesor në vrasjen e biznesmenit të Kromit, Nadien Zeneli. Ngjarje e ndodhur në zonën e ish-bllokut në kryeqytet. Ku atë kohë, Marklen Haka u dyshua se ekzekutoi biznesmenin e Kromit, pas dyshimeve se Nadien Zeneli ishte i përfshirë në vrasjen e vëllait të tij, Roland Haka. Ngjarje kjo e ndodhur më 10 qershor 2004. Teksa ky fundit, o darkonte me disa miqtë të tij në një prej lokaleve më të njohura të Fushkrujës. Marklen Hakën e kam shok të ngushtë dhe kur e kam takuar ditën e ngjarjes më tregoi se një natë përpara në afërsitë të banesës, nipi i tij kishte parë disa persona të armatosur që po qëndronin të fshehur në kanalin përpara portës së banesës së tij. Por Markleni më tha se nuk e kishte lajmëruar policinë sepse kishte menduar se mos kishte qenë vetë policia. Një kamuflim që duket se i ka shërbyer më së miri bandës së atentatorëve. Madje, duke i shpëtuar edhe kamerave të 3 villave luksoze të Hakajve në fshat. Ndërkohë që një tjetër personazh, krahas Walter Bamit, që rezulton njohje e Marklen Hakës në këtë histori, është edhe Indrit Raja, i cili sot nuk jeton më, por dëshmia e tij atë kohë konsiderohej kyçe për hetuesit. Rreth orës 23 më 21 shtator 2019 më ka marrë në telefon Marklen Haka dhe më ka thonë: "Hajde se vdiqja." Më kanë gjuajtur para shtëpisë. Jam nisur me makinën time dhe i kam shkuar tek shtëpia. Sapo kam ndaluar pash Marklenin që e kishin nxjerrë te porta familjare të tij dhe e futën në makinë. U nisëm për në spitalin ushtarak. Në makinë hipi motra dhe nipi i tij dhe e transportuan për në spital. Kur më rritën e futën me urgjencë në sallën e operacionit. Marklenin e kam shok të ngushtë dhe vjen shpesh në lokalin tim tek ura e Gjolës. Unë nuk kam dieni që Marklenit të kishte konflikte apo probleme me njeri. Nuk më është shprehur ndonjëherë për këtë gjë. Gjatë rrugës, ai më thoshte vetëm e shpejt se kam dhimbje krahu. E pyesja nëse kishte pluma të tjerë në trup, por ai më përgjigj se i kishte vetëm në krah. Më tha se personat që e qelluan kanë qenë te kanali përballë shtëpisë në errësir. Të njëjtën dëshmi ofroi për grupin hetues dhe Aurel Deliu, i cili rrëfeu se mbrëmjen e ngjarjes teksa po transportonin të plagosurin në spitalin e traumës, duke shurin të këtij të fundit, i kishin thënë se ishin mbledhur në darë, pasi ishin të shqetësuar për lëvizjet e pazakonta që po ndodhnin pranë banesës së Hakajve.
Isha në banesën time, kur më erdhi në shtëpi Gustian Haka dhe Ervis Basha, duke më thirrur. Dola nga shtëpia dhe ato më than hajde se kanë gjuetur Marklenin tek porta e shtëpis. Me njëherë njoftova Walter Bamin. Por Ervisi më tha se një natë përpara kishte parë rreth 5 apo 6 persona të armatosur që kishin lëvizur përpara banesës së dajës së tij Marklenit. Ai tregoi se i kishte thënë dajës së tij për këtë gjë, ndërsa Gusti më tha se në darkë, kur ndodhi ngjarja, kishte qenë tek banesa e Marklenit dhe është folur për persona që janë parë një natë më parë. Në ato moment, shpresa Basha, e cila është halla e Marklenit dhe nëna e Ervisit, ka dalë me elektrik për të parë vendin që personat kanë lëvizur një natë më parë. E Gustiani tha se në ato momente që shpresa është afruar me elektrik drejt kanalit, është qëlluar në drejtim të saj dhe Marklenit. Edhe pse i shpëtoi plumbave, atë mbrëmjet e 21 shtatorit 2019, Marklen Haka nuk i shpëtoi dot problemeve me drejtësinë. Ai u arrestua për herë të fundit në janar të vitit 2022. Në një operacion të gjerë të forcave Renea në disa zona të Shqipërisë, që përfshinte edhe Niklën, ku u gjetën armë zjarri dhe lëndë narkotike. Për çudi, ai u lirua nga gjykata, por hetimet që po kryeshin për një ngjarje tjetër sollën përpara hetuesve një pistë të mundshme për atentatin kundër tij. Në zonë shpjegojnë se ai dyshohet për vrasje të kryer në Lezhë disa vite më parë. Për këtë, fakte tregojnë se familja e viktimës ishte dyshime të forta e që të shuan të këto dyshime, mes ti dhe të afrëmve të të vrarit, nisë negociatat. Marklen Hakës ju kërkua për mes një ndërmjeci që të përgjigjej si pas kanunit, që nuk ishte lidhje me krimin. Si ndërmjetës, ishte ngarkuar një kryeplak i një prej fshatrave të Niklës. Por askush nuk e di me siguri nëse Marklen Haka ju përgjigj familjes së viktimës si pas kanunit. Një tjetër pistë janë përplasjet që grupi nga Nikla kanë me një grup në Durrës. Pavarësisht dyshimeve, deri më sot, nuk ka asnjë të skeduar apo dyshuar për krimin. Parë në dritën e fakteve, atentati ndaj Marklen Hakës nxori edhe një herë në pa, ashtu si edhe në ngjarje të tjera të ngjashme, lidhjet e krimit lokal. Dhe të rrethit vicios të personazheve, të cilët njëkohësisht rrotullohen dhe rikthehen në ngjarje të ndryshme, duke arritur të mbivendosin me agjendën e tyre edhe ato të fatkeqësive natyrore apo edhe zyrtare.